Demi. Vazhdim me shenjën e Demit. Pra Demi brenda këtij muaji, kësaj jave, dhe e shikojmë Demin përmes letrave siç e thash të orakullit, të Zodiac Oracle, të orakullit të shenjave zodiakale. Atëherë, çfarë kemi këtu për ju? Këtu kemi kemi mendim. Kemi mendim dhe kemi mendim të thellë, sidomos për sa i përket arritjeve tuaja dhe atë çka doni të arrini edhe më tepër se kaq. Pra mesa duket jeni në një fazë transformimi, po çfarë transformimi është ky tani? Është një transformim, nuk do e quaja psikologjik, sepse psikologjik nuk është, është një transformim vlerash. Okej, okay? Është një transformim vlerash i cili ose përmes të cilit kërkoni të arrini edhe më lart. Të zhbironi edhe më tepër çfarë mund të ofroni apo çfarë keni akoma më për t'i ofruar vetes tuaj, por edhe ambient ku jetoni, ambient ku ju punoni, pra kërkoni që me të vërtet të realizoheni ose të ndryshoni për sa i përket dijeve tuaja më të larta. Është pikërisht ai moment ku ndoshta shikoni ose rishikoni se çfarë mund të bëhet për të arritur nivele më të larta, jo vetëm të dijes, por edhe të përfitimeve në jetën reale përmes saj. Si për shembull, bëj një trajnim, bëj një kurs, më duhet nëse s'don të mbyll një farë edukimi, e kupton pse? Sepse më është e nevojshme për jetën time në përgjithësi ose për të kapur pikërisht ato gjëra që un kam nevojë si aspirata të arrij në jetë. Tani përveç kësaj tregon gjithashtu udhëtime, tregon gjithashtu shumë kontakt me jashtë shtetit, tregon gjithashtu për një ndryshim filozofie jete. Pra e shikoni jetën me një tjetër lloj perspektive, me një tjetër lloj këndvështrimi, ndryshon shumë këndvështrimi juaj për gjërat dhe mënyra se si keni parë deri më sot me të vërtetë që me një tjetër lloj perspektive apo një tjetër lloj qasjeje prej këtij jetutje. Pra, ju pret një transformim siç e thash, që është më tepër në formën e dijes, të dëshirës për të ditur, për të udhëtuar, për të mësuar, për të zhbiruar çfarëdo gjë që e keni të fshehtë ju vet brenda vetes tuaj, pra për të kuptuar më së miri se çfarë jeni ju realisht, cili është potenciali juaj dhe deri ku mund t'ju çojë ai potencial, por edhe si jashtë, pastaj për të parë se çfarë mund të arrihet në plan profesional, çfarë mund të arrihet në plan shoqëror, sa më shumë mund të dini apo sa më shumë mund të zhbironi, sa më shumë mund të posedoni në fund, sepse normalisht edhe dia është nuk ka, domethënë, nuk ka posedim më të madh se sa vetë dia. Kështu që unë them se brenda kësaj jave ajo çka do të monopolizojë mendimet tuaja janë pikërisht, është pikërisht ky aspekt që u thash, është banesa e nënte aktivizuar, mirë po kemi edhe diçka tjetër, domethënë banesa e nënte për sa i përket këtyre gjërave që po shikoj këtu, por që pra jo përmes situatave reale, domethënë të astrologjike, po që duke i parë përmes letrave. Atëherë këtu do të thotë se ju thash pra që keni shumë kontakt me jashtëtetit, por buni gati sepse shumë prej jush jeni studenta, do të mendoni thellë për studimet tuaja, do të vendosni karrierën tuaj të ardhshme, ju që jeni duke mbaruar shkollën e mesme, filloni mendoni çfarë do të bëni me shkollën e lartë, pra këtë dua t'ju them që prekeni në këto lloj aspekte. Kështu që jeni një profesion të caktuar, doni të arrini shumë herë më lart, do mendoni se çfarë mund të bëni, ku mund të fokusoheni në mënyrë që të rrisni edhe më tepër vlerat tuaja. Është një moment i madh, domethënë, është një moment i gjerë, komunikimi i vlerash, komunikimi i idesh, ju thashë transformoheni, ndryshoni përsa i përket ideve tuaja. Dhe përveç kësaj, të gjithë ju që mund të jeni të përfshirë në çështje ligjore, administrative, gjyqësore, them se do të jeni shumë të aktivizuar dhe shumë të angazhuar për kësaj jave me çështje të tilla. Ju uroj fat, sepse me të vërtetë që do ju duhet dhe do ju nevojitet brenda kësaj jave.